Përshëndetje të nderuar shikues të emisionit Arkivi. Ndonë se kohëve të fundit është bërë shumë aktuale që të flasim për liçenin e Ujmanit. Arkivi sonte do të shpalos fakte të cilat i tregojnë fshatrat në Ujman, pra atëherë kur aty kishte banim. Në këto pamje të rralla arkivore të vitit 1978, shihet dislokimi banorëve nga kjo zonë, si dhe punimet në digën e liçenit të Ujmanit. Të kujtojmë se liçeni i Ujmanit është resursi më i madh ujor që ka Kosova dhe i cili mbushet nga rrjedha e lumit Ibër. Zona e saj është 11.9 km2, shtrihet në një lartësi prej 694 metra dhe është e thellë deri në 105 metra. Rezervuari ka një vëllim mesatar prej 370 milion kub ujë. Por për të folur për këtë resurs ujor të Kosovës dhe resurse tjera, por edhe nevojën e shtimit të resurseve të reja, sonte kam ftuar dy musafir, të cilët i kam në studio. Çavush Bajrushin, i cili ka qenë drejtor shumë vjeçar i ujësjellësit rajonal Prishtina. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Gjithashtu kam kënaqësinë që ta kem në studio dhe Shiçri Dërmakun, një njës i mirë i resurseve ujore, gjithashtu edhe punonjës shumë vjeçar në Ministrinë e Ambientit. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Faleminderit. Mirë se u gjej. Atëherë të nderuar shikues, pra ashtu siç e do zakoni, do të shohim një material arkivor të vitit 1978. Atëherë kur kjo grope e Ujmanit ishte e banuar me njerëz. Shihen se si bëshin gati të dislokohen nga ky vend, i cili sot është resursi kryesor i Kosovës për ujë. Janë pamje të cilat na japin një pasqyrë të saktë të shtratit të këtij liçeni, të cilën sigurisht që nuk e keni parë asnjëherë. Ta shohim dhe pastaj do të kthehemi në studio për ta diskutuar me mysafirët të cilët i kam në studio. Perspektivat e Kosovës dita me ditë janë më të gjera, më të mëdha në të gjitha lëmit e veprimit. Hapi i shpejt i zhvillimit diktohet nga banori i kësaj treve kudo në çdo mjedis e kohë. Banorët e krahinës dhe tërë shoqëria jonë vetë qeverisë socialiste po bëjnë përpjekje që të arrihet një zhvillim më i madh këtu, të shlyhen gjurmat e së kaluares dhe të ndërtohet e përsoset vazhdueshëm krahina jonë. U gëzohemi fitoreve, i gëzohemi rritës sonë. Krenaria jonë kur nuk qe më madhe se sot. Në çdo hap ndërtim, në çdo mjedis transformim, kudo përparim. Ëndrat e dikushme realitet. Ëndër e asgjë tjetër ishin për fshatarët e luginës së Ibrit fjalët që i solli era. Mes këtyre kodrave bjeshk do të ngritet një mor i madh dhe do t'i bashkojë humbas në ujë këto dhe fshatrat e tyre. Të vjetrit nuk besonin, të rinjt ishin skeptik, ndërsa më të vegjëlit dëshironin të dëgjonin gjatë për fshatrat më shtëpi, fusha e malen në ujë. Vitet kaluan, u mbushën më shumë se 10 që kur u fol për mundësinë e mirë për begatimin e mira hektarëve tokë të punuar me ujë të bollshëm,
dhe përmbushjen e nevojave të industrisë së Mitrovicës dhe të Prishtinës me sasi të mjaftueshme uji për hidrosistemin Iber-Lepenc. Se synimet tona po bëhen realitet, jemi dëshmitar të gjithë. Në këtë të vërtet, u bindën edhe banorët e Rezallës, fshat i 52 shtëpive, mumbi pendën e hidrosistemit. Këto janë bregoret dhe fushat që do të përmbyten, na thot shoqëruesi, e ne me telekamerën tonë përpiqemi t'i gjerojmë të gjitha tablot që na shtinën përpara. Ecim në drejtim të fshatit që po zhdukej, Rezallës. Atë ditë bën të ftohtë dhe frynte një erë fortë e cila thua se i ndiqte mjegullat e lëshuara dendur mbi luginën e lumit. Kështu duke i fshatin nga kodra e madhe ditët e fundit të dhjetorit të kaluar. Një e dinim, nevojita i përgjegjësie lartë bisedosh me banorët që po i lënë lamtumirën e fundit të fshatit. Nuk e kanë lehtë, e besonim. Në fshat çdo gjë ishte e qartë. Aksioni i përbashkët për transferimin e fshatit ishte në përfundim e sipër. Xhiruesi kishte më shumë punë. Një heshtje thellë kishte rënë. Vetëm kamionat e Kosovatransit thenin her pas her monotonin që kishte pushtuar fshatin. Njerëzit që takojmë vetëm na përshëndesin. Megjithatë, flasin për ta fytyrat dhe shikimet e tyre të mallëngjyera për plangë troje, për të cilat secilin prej tyre e lidhin shumë kujtime, dëshira e dashuri. Ibri i ngushtuar nga ngricat e dimrit rrjedhte përvajshëm. Takohemi edhe me antarët e shtabit operativ të komunës së Mitrovicës për transferimin e familjeve nga ky dhe fshatra tjera të mbi pendës. Në informatën e tyre të 20 dhjetorit lexojmë: deri me sot nga zona ku do të akumulohet uji i Ibrit,
për liçerin e ardhshëm u transferuan objektet shoqërore dhe atë zyra e vendit, posta, ambulanca, shitoret, objektet ushtarake, si dhe 49 familje nga 56, sa gjithsejt janë të përfshira në këtë proces. Aksioni po zhvillohet sipas planit dhe deri me tani 23 familje janë vendosur në shtëpi individuale, të cilat banorët i kanë ndërtuar me kohë në rrethin, 25 tjera janë vendosur në lokalet e banimit të punëtorëve të Ibn Lepensit, ndërkaq një numër familjesh janë shpërngulur jashtë krahinës. Në emër të shpenzimeve të transportit nga ana hidrosistemit, të gjitha familjeve u është ndarë shuma në të holla prej 10% nga vlera përgjithshme e objekteve dhe janë siguruar automjetet e fuqia punëtore për bartjen e familjeve, si dhe të materialeve të mundshme nga objektet e banimit, edhe pse të njëjtat u janë paguar familjeve me rastin e ekspropriimit. Nga lartësia në të cilën mund të ngjitesh vetëm këmbë, shikojmë një pjesë tjetër të luginës së Ibrit. Deri në kulmet e shtëpive tona do të arrijë uji i liçerit, na thonë banorët e lagjës së Galakëve. Këtu me gjas do të jetë thellësia e tij më e madhe. Në një shpat, ekskavatori çante rrugë të reja depërtimi. Edhe familjet e fundit do të shpërnguleshin së shpejti. Atje përtej Kodrës do të jetë fundi i liçerit, ndërsa kjo është ish qendra e bashkisë së lokalitetit në Bërnjak. Në shkollë qetësi jo e rëndonte, nxënës nuk kishte. Aksioni dytë me radhë për rënimin e ndërtesave të boshatisura sa po fillonte. Lartë në atë faqe mali po ngrihet shkolla e re, na thanë fshatarët që pritnin kamionat e fundit. Udhtojmë rrugës malore drejt majave të larta të bjeshkëve të Moknes me pak borë e natyrë të bukur. Pa vështirësi u ngjitëm lartësive, nga se rrugët e re kishin hapur këndej dhe kudo përgjatë liçerit të ardhshëm punëtorët e hidrosistemit
për të lidhur të gjitha fshatrat mes veti në 24 kilometra largësi. Rafshnalta ishte shndruar në kantier pune. Krahas shkollës po ngrihej edhe ambulanca, zyra vendit, kooperativa bujqësore dhe shtëpitë e reja. Punëtorët e ndërtimit sikur nuk i friksoheshin lodhjes e as të ftohtit të dhjetorit. Punë shumë e pushim pak. Nga bjeshket impresive të Moknes morëm një përshtypje të mirë dhe këto kuadro filmik. Këtu janë vendosur shumica familjeve të fshatit Rezat. Shumë mbi magjistralin e Ibrit, fshatarët e Tabalisë dhe të Vranovicit sikur i sogjonin pllajat që do të përmbyteshin. Kështu është sot këtu, e nesër lumi do të jetë i vetmi që do t'u japë gjallëri pllajave të mbi pendës deri në përmbytjen e plotë. Të ftohtit të dhjetorit nuk e pengon të xhirusin që me telekamerën e vetë të kapte çdo pamje të fshatit. Të gjithëve na ishte e qartë se xhirimet tona ishin të fundit dhe pasqyrë besnike pamjes së fshatit që ekzistonte dikur, konturat e të cilit për të gjatë do të shoqërohen nga kalteria e liçerit dhe peshqit e shumt banorët e tij të ardhshëm. Edhe sot shikues të nderuar, këtu në pendën e hidrosistemit Iber-Lepens është gjallëri. Nuk dëgjohet por si dikur zhurma e rëndë e ekskavatorëve, kamionave e karrove të punëtorëve të ndërtimit. Dëgjohet sot zëri i shumë pjesëmarrësve të solemnitetit që po organizohet për ndert e përfundimit të punimeve në këtë pend të Ibrit. Dhe pikërisht sot në këtë përfundim viti, Ibri Tillnak, rreth ujit të cilit kurrë nuk pushuan nga tresat për ujitjen e tokave të etshme për herë, do t'i ndalet hovi. Ndal do t'i thonë për disa qaste përfundimisht punëtore të vyshëm. Nuk do të jesh më i dëmshëm për tokat tona të mira, drejtimin do ta tregojmë ne. Harbimi yt mbaroi. E lusim sekretarin krajinor për bujqësi, pylltari dhe hidroekonomi që të na thot diç lidhur me hidrosistemin Iber-Lepens. Shoku Iljaz, Iber-Lepensi hap shtigjet e reja për krahinën tonë. Na thuni ju lutem për rëndësinë e tij. Ky objekt infrastruktural ka rëndësi të madhe për zhvillimin të gjithëmbashëm të krahinës socialiste autonome të Kosovës. Mbasi pikë së pari, me këtë fazë të ngritjes së këtij objekti, do të sigurohet ujë për pije për 300.000 banor të rrafshit të Kosovës, të marrë parasysh qytetin e Mitrovicës, i cili pothuajse 150 ditë në vit nuk ka ujë të duhur për pije të popullsisë. Përveç kësaj do të jap mundësi për zhvillimin më të teshëm të industrisë, zehtarisë, veçanërisht të industrisë
të objekteve se që janë objekte të trepqes dhe njëherët edhe bujqësisë. Përveç asaj do të ketë mundësi zhvillimit të mateshëm të turizmit, përshkatimit e të tjera. Prej kësaj mund të thojmë se me ngritjen e këtij objektit, si fazë e parë të hidrosistemit Iber-Lepens, penda e cila sot do të mbyllet, ka rëndësi të madhe për zhvillimin më të teshëm të krahinës socialiste autonome të Kosovës, se me të po çilën shtigje të reja për një zhvillim më të shpejt të krahinës në tërësi. Fatmirësisht, ky objekt nuk do të jetë i vetmi. Janë planet edhe për objekte tjera. Na thuni ju lutem edhe diçka. Tash do të fillon edhe objekti në rrafshin e Dugaxhinit, që është objekti i Radeniqit. Edhe ai për dimensionet e veta do të ketë rëndësi të madhe për zhvillimin e krahinës socialiste autonome të Kosovës, se edhe ai me qëllimet e veta do të ketë mundësi për furnizimin me ujë të pijes popullsisë Gjakovës, Zërzës dhe Rahovecit, do të ketë mundësi ujitjen e 10.250 hektarëve, me fjalë tjera do të bën të mundshëm zhvillimin e bujqësisë, industrisë, njëkohësisht do të ketë mundësi edhe furnizimin me ujë të pije, ujë të shëndoshtë popullsisë. Sipas projektit, ky objekt kapital është dashur të përfundojë para disa kohësh dhe të kushtoj normalisht më lirë. Na thuni pse rezultati i shkaftit është kjo që janë shty afati i përfundimit punimeve dhe normalisht e ka kushtuar më shtrenjtë. Veç di se në vitin 1974 dhe 1975 në sipërmarrjen ndërtimore të cilë ka qenë angazhuar për ndërtimin e këtij objekti, kanë pas disa mos marrëveshje të brendshme të vetë organizimit dhe në vetë organizatën. Prandaj edhe ka qenë një ndër elementet më primare që kanë shkaktuar edhe vonesën kryes së këtij objekti për një vit. Se me planin vështesht në ndorë të vitit të kaluar të kryet, që si pushini tek si vjet ja kemi rritë qëllimin. Me këtë nuk do të thonë se kanë kryer krejt punimet në këtë sistem. Këto janë punimet më të rëndësishme, të cilat na bojnë të mundshëm me akumulu ujin, e ndërkohë, me qenë se duhet një periudhë bukur e gjatë për mbushjen e afër 14 muaj, ndërkohë të zhvillojmë aktivitete të tjera në ndërtimin e objekteve, të cilat shkojnë prej pendës deri te Nimitrovisi dhe në Obilesi. Një ndër ato janë hidroelektrane, të cilat kanë filluar me një herë montimi. Mandej është kanali kryesor, përfundimi i saj në tanësi, se 95% veç janë kryer deri në Mitrovic, edhe vazhdimi i punimeve të kanalit kryesor prej Mitrovicis në Obilic dhe asaj deri në Drenis. Shpresojmë se definitivisht në sistemin Iber punimet do të kryhen në fund të vitit 1979. Ndërkohë, vitin e ardhshëm do të mundohemi me përgatit materialin për vazhdimin e fazës 2 të hidrosistemit Iber-Lepens. Faza 2 është Lepenci, e të cila me madhësi e ka të njëjtin vëllim si edhe sistemi Iber. Ne do të vim prap këtu, por për të shkruar për liqerin e ri me ujë plot e natyrë pitoreske. Prapa nesh, mbetet penda impozante si mburoje patundshme në balë të fushës së gjerë, e cila kur nuk do t'ja ketë më frikën harbimit të Ibrit idhnak. Me këtë do të përfundojnë edhe dashuritë e mëdha ndaj shirave. Nga to nuk do të varet më mundi i derdhur arave. E nga qielli nuk do të kërkohet më mëshirë. Këta dhe mira hektar tjerë uji do t'i përshkoj ëmbël. Toka për gjatë ti do të gjelbroj dimër e verë, e legjendat për bereqetin e qiellit dhe vërshimet të mëdha do të harrohen për gjithmonë. Dhe të nderuar shikues, jemi rikthyer kështu pasi pam një material të rrallë arkivuar. Në fakt,
kur liçeni Ujmanit ishte fshatrat ishin aty poshtë dhe nuk ishte ujë fare. Dhe si u duk fillimisht ky material, zoti Vajrushi? E mbani mend këtë kohë? Jo, nuk e bëj mend, po është tepër interesant kur e shef pej fillimit. Qartë. Pej zerrës. Kishte ujë aty. Pej zerrës edhe ty u ngrit idealisht. Dhe ishte me shihet këtu fare mirë që është me gati më shumë se 100 metra poshtë shtratit i tij. Unë kom pas fat me njëherë mas luftës, dikun ka shtatori, me ndikimin e këforit francez, kom shku e kom vizitu liçenin. Ujmanin. Për Ujmanin, po, liçenin. Dhe se dëshim me projektu sistemin e rig për ujtë pjesë për ujësjelsin e Prishtinës, Shkabaj, që është ndërtu, por është ndërtu pak jo që është projektu, edhe që më ka habit tepër pozitivisht, liçeni shumë i mbrojtën. Shumë i mbrojtën. Për rreth liçenit nuk ka ndërtime, nuk ka asgjë. Shka është më rëndësi këtu, ky liçe tjetë seke ka 370 milion metra kub ujë. Do është resursi kryesor i ujit në Kosovë. Ky liçe është destinuar për ujit pjesë, për ujitje, për edhe për furnizimin e industrisë. Për bujqësi për fat keq është ma pak të ju përdor. Kështu që ka të prisat të ujtë në kanalin e Kibrit, edhe është dikun rreth 40 kilometra kanali prej Pendës deri te termoelektronat, ku shkon ujë. Dhe nga atje në fakt është bërë kanali pastaj. Çfarë viti është bërë kanali deri në elektrona, në termocentral? Kanali ka përfunduar vitin 1982. 82 ka përfunduar. Sepse kjo është materiali 78-ës, në fakt kjo ende pa mbush me ujë, Po. dhe krahasojna do thot pas ka filluar edhe kanali. Po kanë shku paralel ata. Paralel kanë shkuar, po. Shka është interesant me cek, këtë punë ndërtimore i kanë kryer firmat e Serbisë. Këtu e krye eksproprimimi, është paguar ajo këtu, krejt, me mjeteve të Kosovës, edhe është gabim trashanik me hapë procedurat bisedave me Serbinë për Ujmanin. Qartë. Jo dhe në Gjermani me pa ble që atë të me bo një liçe, kishe pas dajtin tonë. E vërtet. Aty kështu që me ta s'ka me bisedu për Ujmanin. Madje edhe ndërtimi i Pendës ishte bërë me mjetet tona. Me mjetet tonat, me firmat tyne. Po, qartë, me mjetet tona. Po, mjetet tona. Madje kishte ndihmuar edhe banka botërore. Banka botërore o konë, banka botërore o konë aty, o konë Ryqels. Ta, po, nuk është, të është planifikuar Penda Ujmanit, po kjo do është me vazhduë Lepenci. Çka ka përfshi Lepenci? Lepenci është më i vogël, është rreth 2000 metra kub ujë në sekond. Liçe dhaj? Edhe është për onën e Anamoravës, me furnizu me ujtë pjesë. Dhe më në Gjiljarin në pjesë, Kosovën e kena mas vështirë në furnizim me ujtë pjesë. Pjesa Gjilon, Anamorava? Po, ma shumë kohë nuk kanë ujë, se sa që janë të furnizu më njërë të regut me ujë. Megjithatë është, kur e shohim që është një resurs më i madh, i cili në fakt ka dhe liçene tjera se cilat janë në Kosovë. Por kjo duket që nga ky është planifikuar të furnizoheshin shumë vend banime të cilat edhe ujitja dhe gjitha këto. Por a kanë arritur në fakt ju keni operuar në ujësjelsin rajonal Prishtina dhe dihet fare mirë që Prishtina është furnizuar nga 2 liçenet ekzistuesa i Batllavës dhe Batupsit, por që ndonjëherë kjo rrita Prishtinës nuk ishte planifikuar kaq shumë, po duket. Që pas luftës, na
Në kolektiv ka një ekip i fortë, i mbikëqyrjes edhe i udhëheqjes kolektivit. Na kena fillu me projektin për ujësielsin në rikët Prishtinës për i shkobave. Kena projektu 1650 litra, do thonë 2 fishi i kapaciteteve ekzistuese që janë, por na nuk mujtë me implementu se hala nuk u konë i përmum shteti. Unë i kom pas do lidhe me bankër botnore, si ujësielës, po ata më thanë mu se pa u bo shteti jos mundën me marrë kredi se duhet me garantus me konë shteti. Qeveria. Po. Edhe me të ajo ma vonë. Mas që më dalën e kanë redukuar projekt. 900.000 euro e kena dhënë para të ujësielësit, jo donacione. Vetëm për projekte. Vetëm për projektin. Çka ishte parashit e projekti? Projekti o konë mjaft voluminës se këto sisteme kur ndërtohen nuk ndërtohen për 1 vjet, 2, 3. Na kena bo batlavën para 40 vjetë që hala është në funksion edhe po furnizohëm pejtinaj. Aty është para po fabrika ujë, 1.000 litra, stacioni pumpave edhe ngëpësielësi 1.650, faza parë dhe përnë 1.000 litra, për shumë elemente për cilëse për 1.650. Kur vjen koha me shtu, me pas mundësi me shtu, rezervat eksistus me zjarua, për shumë Dragodani është 10 milion metra kub, me bo 15, edhe gjithë me rritë kapacitetin dikun 50%, për shkak se është para por rrita. rezervuar të jonë ata që edhe me pas prikshë në sistem, mujnë minimum 16 orë me furnizue këtë konsumatorët pa pas nevojë me ndërprej furnizimin me ujë. Sa të është roli i rezervuarve, do në jep komoditet kolektivit që çdo prikshë që është me mujtë me sanua edhe me vazhdua. Edhe rrjetë do konë planifikuar me vazhdimi i rrjetës sekundare. Edhe këto janë planifiku në atë projekt, të gjitha këtu? Po, të gjitha. Po. Mirë po, kur më ka përfundu mu mandati kurenar tjertë, E kanë shty atë projekt? e kanë gjujt atë projekt. Gabim? Fare gabim? Tashani. Qartë. Zoti Dërmaku, ju për një kohë gjatë keni punuar në Ministrinë e Ambientit, dhe aty në fakt keni marrë ekskluzivisht vetëm për resurset ujore. Edhe cilat janë kapacitetet reale që ka Kosova në përmbushjen e kërkesave të konsumatorëve për ujë? Kështu, sa për fillim, sa për sqarim, do të thotë definimin e resurseve ujore, do të thotë resurset ujore të një shteti i nënshtrohen në qarkullimit të resurseve ujore globale. Qartë. Tash çdo shtet ka karakteristikat e veta. Do të Kosova, do të në shkenca që mirret me studimin e ujrave quhet hidrologjia. Do të thotë hidrologjia i studion regjimet e paraqitjes dhe qarkullimit të ujit në hapësinë. Brenda një territori. Brenda një territori dhe në nivel global të rruzullit tokës. Tash pasuritë ujore, ose si thëmë tani resurset ujore për të shteteve mbaren kryesisht prej shumë faktorëve. Ju dini se substanca ujit, do të uji kryesisht shtrihet mbi afër 97-8% në oqeane. E tash aty ndikojnë afërsia nga të oqeanit, nga detit, nga to, do të krejt ato. Tash Kosova i ka ato karakteristikat e veta të hidrometeorologjike, nga të cilat vjen uji, do të thotë. Në ujë bëhet një cikël i hapur, domethënë. Çdo lëvizje uji shkaktohet mbas të energjisë diellore, domethënë dielli nxet detin, deti avullohet, një pjesë e tij kalon edhe nëpër kontinente, edhe shkaktohen shirat, do të thotë. Po, këtë cikël po. Po, këtë cikël. Tash është problemi, na kem ujë aq sa bën shi. Do të thotë shteti ka. Po flas për arsye me një se kur ishte një thacir në Gjilan, isha edhe do të thotë nuk ishte kuptuar kjo mirë, mendoj se do të më bëni investimi madh shumë në hulumtime gjeologjike edhe me gjetë ujë nën toksor. Domethënë nuk ka ujë nën toksor nëse s'vjen nga natë. Domethënë kjo është, ajo është cikël, domethënë qarkullon. Domethënë kjo është. Tash Kosova gjeneron në vetë mesatarisht
3,6 miliard metër kub ujë. Që 3,6 miliard metër kub ujë e lëshojnë teritorin e Kosovës brenda një viti mesatar. Do të thotë ne i lëm ujin atë na ikin në fakt. Do të thotë ne i lojmë ujin atë na ikin. Tash po flasim tash. Ne shpesh thojna jena të varfër, s'kena ujë, s'kena kështu. Ma vonë tash do ta sqarojnë aspektin e standardit si që punë. Mirë, po Kosova i shfrytëzon vetëm një 15% të resurseve jore që i ka. Izraeli shfrytëzon 85% të resurseve jore. Çfarë i bën kjo vetëm 15%? Domethënë ke çet ujë që shkon atje, na vetëm 15% e përdorim. E përdorim. E përdorim se na pas përdorjes resursi ujë prap kthehet. Po. Do të thotë kjo është ajo, do të thotë se resurset ujore përdoren varësisht prej nivelit të zhvillimit të shoqënisë, respektive shtetit. Domethënë Kosova si vend i pa zhvilluar, domethënë edhe nuk harxhon shumë ujë. Problemi jonë është tjetër, që ne kena ujin afër, po uji nuk na vjen të shtëpia, duhet më shumë e marrë. Do të thotë nevojiten investime, nevojiten punime inxhinierike, nevojiten planifikime dhe politika për me bo rregullimin. Pse nevojiten? Sepse uji në hapësinë dhe kohë nuk shpërndahet në mënyrë konstante. Ai shpërndahet sipas funksioneve të caktuar, për shembull. Na për shembull, ujrat, varësasia ujrave varet prej karakteri sezonal, domethënë. Dikun verës, domethënë, për shembull në tetor, në shtator, domethënë ke statistiki shumë të vogla, kurse dikun në maj kemë sasi shumë të mëdha. Tash, kjo paraqet nevojën, pasi Kosova nuk është e pasur shumë me ujran e toksor, paraqet nevojën, është nevojë e domosdoshme, sidomos në këtë fazë ku tash janë botë njohura ndryshimet klimatike e ndërtimit të akumulacioneve. Rritjen e liçeneve apo ndërtimin e liçeneve tjera akumuluese. Tash kur e rregullojmë, kur ndërtojmë tash diga, domethënë diga është një objekt ndërtimor për rregullimin e akumulacionit. Tash kur e rregullojmë këtë, bëjmë rrafshimin e regjimit të lëvizjes së ujrave. Domethënë kur s'ka ujë e lëshojna, kur ka e rezervojna në rezervuar. Kjo është ajo. Kosova i ka dikon rreth 0,5 miliardë sillet rezerva ujore të rezervuara përmes liçejeve kështu brenda vitit. Domethënë ky i ka afër 400, domethënë është një 390 është ai akumulacioni ky akumulimi total i kësaj ujmanit. Po, ai është 100, po më i madh, po. Tregojna ky ujmani krahasimisht me Batlllavën dhe Badovcin ky 10 herë është më i madh. Do të thotë shoni, na ky ka rreth 400 milion metra kub, domethënë akumulacioni i këtij, kurse Batllava dhe këto edhe Badovci në 30 milion që aty. Po do të thotë shifës është dallimi është shumë i madh. Radoniçi është rreth 100 milion, metra kub ujë. Domethënë ky është tash problemi. Kosova i ka të rregulluar 5 akumulacione që i shfrytëzon, që thuhet shumë destinimshë. Përveç atij të Xhilanit një që ka që ai nuk, domethënë nuk mirë po ta shujit janë këtë fazë nuk është shumë duke përdorur ujin. Fola për to, po tash do të flas pak për çështjen e ujit, do ta lidhim me çështjet rregulative. Shqeni, Kosova ligjin për ujra ka për herë të parë në vitin 1976. Domethënë, ligji i ujrave, aty daton Kosova me fillimin e rregullimit ligjor të ujrave. Dhe aty janë parapat të gjitha këto liçene të akumuluese. Tash do të flas në këtë aspektin rregullator. Në viti pas, domethënë ka pas një ligj për ujrat të Kosovës të vitit 1976 i cili i ka 198 dispozita ligjore. Duke mos përfshi ndotjet e ujrave që i kanë metë atëherë hala në kompetencë legjislacionit të Serbisë. Domethënë Kosova në 74, në 76 e ka fituar autonominë, në 76 e ka bë ligj. Edhe tash ka vazhduar. Në vitin 1980, na i cejtojnë atë 1980, Kosova për herë të parë në Kosovë është hartu master plani i ujrave. Master plani i ujrave është studimi i vetëm, shme thonë, gjithë përfshirë i të gjitha resurseve ujore në Kosovë. Çka ka parapoj? Master plani, tash përregoj, si dokumentacioni i ka një 15 libra. Ato 15 libra i kanë, si thotë, është i ndamë në pjesë tetore mirë, por gjithsej i përmbaj një 6.000 faqe. Në master plani i ka parapa 20 akumulacione me ndërtu në Kosovë. 20? Deri në vitin 2000.
Deri në vitin 2000. Se projekcioni i masterplanit ka qenë për Kosovën 2.6 milion në vitin 2000 banorëve. Po ajo tash nuk ka ndodhur, do të thonë ajo ka projekcion planar, do të thonë. Është në rritje. Do të thonë që ndodh, po. Po, mirë, po për arsye të ndryshme shkaqe, do të thonë kjo është gjendje. Tash ato në vitin 2000 nuk janë ndërtuar. Tash Kosova ati masterplani diku në vitin 2003 ai ka dalë prej fuqisë, ai ka pas një afat 20 vjeçar ai plani. Pastaj Kosova si shtet i ri ka pas probleme me njohjen e rregullativave. Do të thonë s'ka pas, me thonë, eksperta në përgjithësi për planifikim të resurseve ujore, s'ka pas me thonë as për zbatim, do të thonë. Tek tash ende nuk është përfundu dokumentat planare të resurseve ujore në Kosovë. Ballakisht si vjet pritet me u përfundu. Është përfundu për Drinin, kurse edhe këto për 3 pellgje tjera, se Kosova zakonisht ndahet në 4 pellgje tash i thojnë pritet të realizu. Do të thotë e përmendëm, 20 akumulacione i konë parapama me liçene akumuluese në thojna me anë të masterplanit të Kosovës. Pastaj është hartu ligji si përmenda 7 në 2004 është hartu ligji i ujrave të Kosovës. Me ato kapaciteti që i ka pas, me një përmbajtje shumë të pamjaftueshme për menaxhimin e resurseve. Do të thonë, është hartu një ligj në 2004 me 80 nene. Do thot i mangët. Prej atij ligjit që ka qenë 198, ky është hartu me 80. I mangët. I mangët. Edhe lemo që është hartu i mangët, po atëherë do të thonë në ato kushtet e vitit 2004 kur hartu, në ato kushte qa që konë kapacitetet e Kosovës edhe është menduar se kanë hartu një ligj shumë në nivel të mirë, e kanë lavdu ndërkombëtarë, po do të thotë është menduar, po ajo më vonë është dëshmuar që s'është. Kur është krahasuar me ato të atëherët është vërtetuar që nuk është gjithë përfshirë. Më vonë është hartu ligji në vitin 2013, është ligj hala në fuqi, i cili ka 113 dispozita ligjore, 113 një. Prap ende nuk e kam rri ato të 76-ës. Tash janë kohë në përcim, në plotësim ndryshme thonë ndryshim, është hartu legjislacioni i ri vitin e kaluar 2024, që është dërguar në parlament, janë hartu 2 ligje, të cilat e rregullojnë tash detajisht. Është hartu ligji për menaxhimin e resurseve ujore dhe ligji për financimin e menaxhimit të resurseve ujore. Po kjo është interesant. Ne ligji kemi hartuar sa të duash, por se sa janë shtu resurset ujore, kjo intereson shumë qytetarët të Kosovës të dinë. Përveç këtyre resurseve të cilat janë ndërtu në vitet e 70-ta, të cilat janë para pa dhe janë kry punimet, sot një liçe atje tek Pollata me zi ende nuk dihet çfarë do të bëhet. Jemi vonë pak me këto shtimin e resurseve? Natyrisht, gjithsesi që jemi në vonë, si në fushat tjera dhe në fushën e zhvillimit të resurseve ujore. Problemet edhe sfidat janë shumë të mëdha. Unë, do të thëmë personalisht, në vitin 2014 e kem bërë një studim para vizibilitetit, e përmendi ky parafolsi, për regionin e Maravës. Është bërë një studim i para vizibilitetit për komunën e Kamenicës. Komuna e Kamenicës është vendi më i varfër me ujra në Kosovë. I ka vetëm 570 mm reshje shi brenda vitit. Do të ka pak reshje. Pak reshje ka. Për shembull Juniku i ka 1500, ai ka 570. Domethënë se kështu në këtë mënyrë këto krahaso. Dhe është bërë në 2014 në bani studim. Ende është involvu banka botërore, tash pritet këtë vit me u me u shpall fituesi, hartuesi i projektit kryesor për ato diga në komunën e Kamenicës. Domethënë prej 2014-s 111 vjet. Po, ajo është duke zgjatur, po zgjatim pa marrë. Edhe ende si duket do të zgjatë. Po, probleme, sfidë kryesore është unë që konsideroj mungesa e kapaciteteve të zhvillimit të politikave në Kosovë. Shëni, në ligjin nuk, me gjithë se thash, dhe jenë të kompletuar dikun me legislacion, me zbatim jena shumë brandë. Zbatimi i legjislacionit nuk është dikun as 10-15%. E vërtet, nuk është për ujra, por është për gjithçka. Po uji është burimi kryesor i jetës dhe ajo duhet të jetë ndër prioritetet kryesore. Të gjitha qeveritë,
E kanë shpallë prioritet. Qartë, gjitha e kanë Mirë po, zhvillimet nuk... Letra kemi bëllë, po dila kemi pak. Më interesant të di, gjatë kohës, po e përcjellëm në fakt të gjithë këtë material arkivor në këto vitet e 70-ta. Pse atëherë, kur udhëhiqej Kosova dhe Jugoslavia nga dikush tjetër, gjithë ky zhvillim i hofshëm i këtyre digave, këtyre liçeve, sot ju? Para se me kaluar në pyetje, është një thonje e organizatës ndërkombëtare shëndetësisë. Ai që siguron ujë mjaftueshëm për qytetarët e vet, e ka siguruar 50% shëndetit. Prandaj ujë pjesë Është gjëja më elementare e njeriut. E njeriut. Pa të nuk mund. Pas ajrit. Pa ajrit, natyrisht. Thash, pse atëherës, me kaq pak vite, janë planifiku gjithë këto diga dhe gjithë këto resurse ujori kemi që nga atëherë, e sot mes zi po arrim t'i bëjmë studimet për një liçej të vogël ose 2 liçej të vogël. Cila është arsyeja? Pastaj duhet jemi edhe pak është vetë kritik kjo. Atër kur udhëhiqeshim nga tjerët edhe flisnim që tjerët po na udhëheqin, sot i kemi ne dhe nuk mund t'i bëjmë liçejnë e tjera akumuluese? Jo me dëshkirë kritikoj, po unë kom punu një kohë gjatë, kom punu edhe në elektroekonomi, me ujnë aton jetën një marë. Teknologjia ujnave në elektroekonomi e konë shumë ma e komplikume se sa ujtë pjesë. Atë duhesh me sikuru ujtë destilum për me mujtë me punu turbinat, avull me prodhu. Edhe është ka ndodhë një gabim trashanik. Jonë pare shumë të vogla. Në krahasim me fillimin e punimeve që kanë me ndodhë, me i boti projektet. Projektet ka mundësi Kosova me i bërë se qash pare ka komunat, mësë pare edhe komunat, që komunat jenë me të onës. Shumë pa drejt jenë me të onës, që ajo është e qeverisës është. Ti ke ki popullin tonë ati, ti dush mu interesu. Dhe projektet me bërë. Në momenti kur të regohen kushtet për me implementu, ti je i gatshëm. E ki projektet do më thonë, fizibilistati, projekte implementus edhe tenderat. Tenderat i bërë standardeve zvicerane, nëse s'klistonin, se unë i ko pa bërë tenderat në bërë standardeve zvicerane për vëshjesin e ri, edhe... Se ato e në parametra më të sigurt? Tash, ku po ka bëhet? Ku po bëhen gabime... është një politikë. Ku po bëhen gabime BE-s. Ku po bëhen gabime trashanike? Ti ja jep me kry dikuj punën një sistemit, aj me bo projektin, aj me bo mbikëshyrin, aj komplet kaj. Nuk mundet, aj me bo mbikëshyrin, sukur ti me ekipin ton, i cili ka me udhesh ma vonë me qatë objekt. Aj e mësën për fillimit. Ujësielsi ka pranu punëtorët e vetë gjatë punëve ndërtimore në Shajkovës. Tonë mu kanë quë në shpinë, aje normal të me dhonë parë badjova. Unë e di kisha e më ka bëj. Unë e më ka udheqi, në bashkë e dikot më të mirë urnani. Unë e ka me udheqi ashtu. Pse? Aje me ditë pej temeli që ka më ka ndodhë. Dhe jënë konë dhe fazat punimeve që aje mo kur njetë si shë. Cilat jënë ato? Dizjet. Ku filtrohet ujtë, mbulohet më ronë, edhe kjo e din teori, për në praktikë se dit. Ta shë din në praktikë, ha? Që aty bëhen gabime trashanike, edhe për para nuk ka pas keq përdorime. Letë më falin. Unë jam ka foli për ekonomi, për politikë, asë nuk jam marrë, asë nuk foli. Të kalumen. Për ekonomi. S'ka pas keq përdorime. Po mundësit ndoshta e kena pas ma të vogla për më pas keq përdorime. Sepse buxhetin e ka udhëheqë jetë dikush tjetër. Tash janë keq përdorimet edhe unë po i them pej përvojës, shakun parë, shka ndodhë Kosovë. Këtë Kosovarët mendoj që problemi është 10% që po i merë dikush. Nuk është ai problem. Është problemi tjetër shumë më i madh. Cili është? Kvaliteti. Koha e ndërtimit, edhe ti zuzëmi thonë ati kur gjo.
pse e vënu, pse s'po punon mirë, pse nuk është kvaliteti mirë, se i hin loj me to. E vërtet. Që aty janë gabime tashanin kishë përbohen, Kosova është shumë. Keq, me ujna nuk është mirë. Nuk është mirë. E tash, për ujna, pjesë, nëse blejon edhe shto. Unë me plot përgjithësi deklaroj se kena sasina të ujtë mjaftueshme për ujtë pjesë. Natyrisht që të dikja që janë program me i ndërtuar. Po, që janë program me i ndërtu. Po, që janë program. Po këto Janë dokumenta krejto. janë 20, po sa janë ndërtu. Po, janë ndërtuar, janë. Janë 20. Po mirë, do të ndërprestu, sepse do të kemi një material që flet për një nga liçenet e cila është në Pollat, dhe të shohim se sa kanë vazhduar punime dhe ku janë dhe ku kanë mbetur ato. Se kjo na jep më shumë të atë pasqyrën e saktë se sa është punuar në teren, sepse në praktikat edhe në legislacion, nështë edhe jemi përafru me Bashkimin Evropian, po tereni na thot diçka tjetër. Ta shohim dhe pastaj do të themi prapë në studio. Në këto fusha planifikohet të bëhet një liçen, sikur dikur kur planifikohej të bëhej ujmani. Pollata është ky vend. Muaj më parë, ish-ministri Libor Naliu kishte prezantuar projektin për ndërtimin e digës në Pollat të Podujevës. Kjo digë do ta kapte vlerën prej 58 milion eurosh edhe do t'jetë një zgjidhje jetike për sigurimin e ujit të pijshëm të llapit, por jo vetëm. Por përveç prezantimit të projektit për digën e Pollatës nga vetë ministri Aliu, gjërat pak kanë lëvizur në terren. E në këto momente është duke u bërë edhe studimi fizibilitetit nga ministria e cila është duke bërë shpime në këtë zonë, por banorët edhe pse janë pro ndërtimit ende mbetet e paqartë për ta, se si do të bëhet shpronësimi dhe kompensimi i tokave të tyre. Këtë shqetësim e ka edhe Gjevde Dema nga Pollata. Po, nes na komenon, po mas është për të mirën e këtë komunës ose debtet të Prishtina atëherë mirë bëhet. Asë fshatës na kur t'jesim pa qëta tokë që kemi atër qka. Dema tregon se çfarë i thanë zyrtarët për liçenin e Pollatës, por për të dhe banorët e tjerë të fshatit është pak e vështirë që t'i lëshojnë vendet ku kanë lindur. Se fshatit tonë Pollat, thuj se 90% merret. Do mund fshatit Pollat, 90% merret nëse realizohet projekt që është i parapomë. Kjo gjë për është shumë e mirë, është sa në mirë, veç për neve mas geste, për fshatin tonë, për arsye se na do të më shpërgull krejt. Qëta që kemi qëta tokë do të me lonë edhe me dalë. E për ata njerë periferi që është ma mirë për ta, për komune, për gjitha se furnizot me ujtë pjesë, është ujtë e mirë, është ujtë e pastre. Kanë thonë 4-500 euro shtari, do mund nëse vjen koha për shpënsim, ma ne s'kam bisedua. Sa shtëpi ka fshati? Për momentin, banumin 60 shtëpi. Për momentin. Shohim tash çfarë kushtesh na afrojnë qysh shkon. Në spadima ne kur xhale. S'ke bisedu veç llafe kështu, a mos zyrtarisht kur gjë. Ndërsa Tafil Latifi, kryetari i Këshillit të fshatit, deklaron se banorëve u kanë thënë që aktualisht janë duke bërë vetëm shpime dhe hulumtime për të cilat janë të informuar, por nuk kanë informacione më të detajuara për ndërtimin e digës. Megjithatë na nuk kemi bë kundërshtim. Kanë filluar me shkelën e përora me bu këto hulumtime, edhe thuja se një farë mënyre arbitrare, pa pyet kanë as pa na thirrën. Unë kam qenë në komunë, edhe i kam pyet se kem farë informatë, çka a duhet më informuar na diçka. Na kanë thonë që masit kryhen çto hulumtime, do t'ju informojmë ma thellësisht. Latifi, sikur edhe të tjerët, janë për ndërtimin e digës, por nuk është i gatshëm të zhvendoset nga fshati. Na jemi pro një ndërtimit një pende, po jo në qëtë mos. Ma herët kur na kanë informuar, kanë thonë se kjo do të bëhet ma nalt. Rrjedhën e lumit, domethënë që vjen pe zhitije, atë do ta mbyllin. Tash ta kanë fillu këto hulumtime janë shumë ma poshtë. Ato skemat që na i kanë treguar nuk kanë bojnë me kohë hiç. Faktikisht që na të kënaqur nuk jem as pak, unë s'du më shku për këtujt.
nuk jam dakord, nuk kam dëshirë mu largu për të ujtë. Po nëse është të mirën e krejt venit, edhe na jem dakord, po pak me na. Mësë me na bohe sopi gjysh me shkirë kënina, nina. Një shqetësim tjetër sipas tij është edhe ndërrimi i lokacionit ku do të ndërtohet diga. Kanë rrugë destinacionin, o kone planifikuar atje, tash e kanë hulumtimet për i bujnë qëtu, ju për i shihni këtu. Edhe kur kanë bo hulumtimet, as nga ka pyet kush, veç një ma të farë shpusën, a ka beriqet, a s'ka beriqet, ata i kanë kry punën e vetë. Edhe ai më tha, je informum. Shia se më informum kur gjë. Shqetësimi më i madh i banorëve është shuma e kompensimit të tokave. Sipas tyre, çmimi i dhënë nuk është real, duke e ditur se sa kanë ndryshuar çmimet e tokave rreth tyre. Nuk është e mjaftueshme. Nuk është e mjaftueshme. Se unë e kam një jetë mirë tu, për 500 euro se hap. Faktikisht. Me më dhjetë jo, pa më dhjetë me më qitë me dhunë, tjetër e sa. Ja. Projekti i digës së Pollatës është një nga projektet më të mëdha që do të realizohet në Podujev. Diga do të ketë kapacitet të përgjithshëm prej 11 milion kub litër ujë, nga të cilat mbi 9.8 milion metër kub ujë do të jenë ujë i dobishëm për furnizim. Projekti parashet 3 skenar të furnizimit me ujë që në varësi të ndarjes nga sistemi i Batlavës mund të furnizoj deri në 120.000 banor me 314 litra për sekond. Jemi rikthyer kështu dhe në fakt nuk është punuar sa duhet dhe këto në fakt kanë mbetur vetëm në letra projekte në letër, por që vazhdimi i punimeve në përdiga ka ngecur. Dhe çfarë duhet bëj shteti i Kosovës që të avancojë në mënyrë të shpejtë në ndërtimin e digave dhe në akumulimin e ujnave të cilat çdo ditë po na ikin. Pyetje për të dy. Që unë për qeli shka ka ndodhë, po kam kohë baba. Për qeli, normale, më interesan, që të mas kur është pyetje ujë, dhe gjendja në Kosovë, drejt për drejti për dikon në zhvillimin e Kosovës. Bashkia Evropiane ka nda mjete mjaftueshme, jo të mjaftueshme, po ka nda mjete, edhe në formë donacioneve, edhe në formë kredinave të buta. Shka është kredi e but, pa kamat e sendë. Edhe, ma se s'ke qeveri, ata nuk dojnë me vazhdu me komunikimin, normalisht. Ja, e dyta. Unë sa kam me informata, ata nuk të thojnë ty e bërë shka dushti me ato parë. Ata diktojnë. Përparësi kanë ujë i pijës, ujët e zeza, edhe për që ato aje e parët mjaftueshme. Gati si të mjaftueshme. Po për fatë kesh, kjo ka më vazhduar dhe sa të formohet qeveria, stabilizohet udhëheqja. Aspekti politik, në fakt, gjithmonë është një farë handikepi që ne na shtyjmë. Por që nuk i kanë dalur askush që 24 vjetë ndërtohen ato. Bashkimi Evropian pak ma vonë ka fillu me nda parë. Nuk është vetëm Bashkimi Evropian, ne kemi fundet mjaftueshme të qeverisë tonë që kanë mundur të subvencionojnë të ndërtojnë ato. Për shembull, sa mund t'i kushtoj një digë ose një digë në Pollat shtetit Kosovës? Digë në kushtar shumë. Mund t'a akumulojnë. Merë gur, merë dhej, moshe edhe u kryma. Gjoj e piken ma të musht. Ku është lumi, edhe u kryje. Unë jam i sigur që shteti i Kosovës ka ashtë mjetet mjaftueshme për t'i bërë këto investime që për ujin është mëse e nevojshme. Nëse investohen për shkaqet në votimeve, për vota, është problem edhe ma serios. Për vota, për uj, jo. Dhe mund të ta kemi një elaborim nga Ministria se kur kishte planifikime që të shtoshin këto resurse ujore? Ka pasur zëra atërës kur keni qenë jo? Po, shëri,
kështë të përmend, tash. Të gjitha qeverit, më thoni kam pas prioritet ujrat. Por kapacitetet e tyre janë konë ato që janë konë. Ato kanë vetë vetëm në nivel të planifikimeve dhe deklarimeve demagogjike. Të vullnetit, vetëm. Asgjë tjetër. Resurse jore, po, dhe në inxhinjeri nuk mjafton vullneti. Jo. Nevojitet e dija. Të isha të përmend me rast. Kosova është shumë mbrapa në aspektin informativ dhe në aspektin e dijes profesionale të fushës së ujrave. Për arsye se Kosova nuk ka qenë shtet si shtetet tjera. Momentalisht Kosova, e përmenda në fillim tash hidrologjia është. Kosova nuk e ka asnjë hidrolog. Në kohën kur keni qenë ju drejtor në Ujësinë Rajonal Prishtina, keni pa këtë rritën e Prishtinës kështu në mënyrë më të shpejtë edhe nevojën për shtimin e ujnave apo jo? Apo ka qenë diçka e papritur në fakt? Jo. Ju përmendet që keni bërë projekte edhe për rritjen e kapaciteteve. Na kena zhënu rrjetin e Ujësisë. Po, qartë, ajo po. Kodra trimave se ka pas asnjë litër ujë. Edhe kanë fillu masovikisht me ardhë, po u nalë ardhja se s'kishin ujë. Edhe kur e fillum projektin e Batllavës, më thirrë kryetari i komunës, nuk është gjallë tash, pa marrë parasysh se në koncept, s'ja përmend emrin. Tha mos jep Vranjevcit ujë. Mos shko me rrjet në Vranjevc. Se janë të pa plan të e dërtu të. Thash unë atë projekt s'guzoj me ndryshu, ato ka aprovu banka botnore. Kryetari i komunës së komunë. Prishtinës. A Prishtinës. Po. Thash ato s'guzojnë me ndryshu dhe nuk e ndryshova, nuk vazhdova. Marrova një rezervuar kodër trimave, një kodër trimave 2, rezervuarin tjetër, edhe konë furnizimi shkeqë shëmbuj, pa kur farë problemi. Për çfarë faze, për çfarë kohë po flet? Unë po flas për kohën pejt të tretës muaj shtator e tutje. Edhe mirë po, shka ka ndodhur një e keqe. Ujë është ka kesh përdorur në mënyrë maksimale. është u vjedhur. Si po mendon po vjedhur? Kyçe ilegale. A kyçe ilegale? Kyçe ilegale. Po. Edhe është shpenzim i hatashëm i humbjeve të ujë, dikon rreth 50%. Ka humbje? Humbje, po. 50% është humbje pa të lerushme. Reale kishte me qenë dikon ka 15%. Unë sa e më kohën, e kom lënë që aty dikon 32% me tendenca me... Me ra, po. Me ra, po. Tash ka është ngrit? Po, ngrit shumë, po, ngrit shumë. Edhe nuk më digjoj kur për ujësjese që thujnë, jo, duhet me ndërmarrë diçka shumë me sanë. Nuk më digjoj asë i beseda. Ka pas disa aksione për çkyqje do të ilegale. Çkyqje po ato se janë ato, ato të vogla. Po jo se janë ato. Edhe aty duhet ujësjelsi, inspekcioni, prokurori, gjyqi, e pyeta unë një herë një shtet, a keni kyçe ilegale? Tha s'ka. Për sëritin e pyetjes time, mu përgjegj. Tha s'ka, po me pas, a di që ka tre, tha gjykatë si tur, kur si interesan shka thot aji. Po aje e dënon minimum 8 vjetë. Aje mërë të këtash me hërmua ujësjelësi. Edhe dënimin e ka minimum 8 vite. Me burg? Me burg. E cilit shtet? Ha? Cilit shtet? Zvicra apo Gjermania? Se këto dy shtete janë pak ma... Gjermania, Amerike, që shtë... Po, janë ma rigoroze në këto vendimet e... Po, naturisht do të duhet të ishte ashtu. Këto janë humbjet mëdha, këto duhet me... Duhet me zvoglu pa tjetër. Cilit do t'ishte, sepse me intereson shumë të di dhe sepse jeni farë fund të emisionit dhe me intereson të di dhe cilit duhet t'jetë ajo rrugë dalja, shtegu i daljes të ndërtimit të digave të reja dhe liçene të tjera akumuluar të cilat ishin planifikuar dikur.
Po të tregojmë proces që jam informuar dhe që ndodhin. Në proces janë hartimi i dizajneve ose i projekteve kryesore për 4 diga. Për Pollatën, Për Pollatën, Kamenicën, Kamenicën, ja, për Kuqicën duket një në këtu në regionin e Drenicës edhe një në Soharekat jetojnë Dragaqinë. të Dragacina. Këto janë Katër- proces të hartimit të dokumentacionit kryesor ndërtimor. Ndërtimor. Ndërtimor, do më të hartohet niveli i projektit kryesor. Pas hartohet ai dokumentacion, vjen faza të nderimit. Do më thonë kjo. Shpallët të nderi. Po. Mirë po, që digat zakonisht nuk mujnë me ato e lypin edhe një periudhë, po kupton gjatë të ndërtimit. Mirë po kjo e problemi. Sot teknologjitë ekzistojnë të mënyra ndërtimit shpejt të diga, nuk ka problem. Maqineria është e rëndë. Ndërtimet janë më të shpejta, nuk është ajo problem. Këtë problem është faktori njeri. Të na, do të thonë, faktori ekspert, do të thonë faktori politik, po edhe administrativ. Unë kom kriju një përvojë me të gjitha qeverit, ose me të gjitha partit. Dhe vullnetit politik. Po. Vullnetit madh. Vullnetit madh politik e bën edhe rrugën, edhe ujin, edhe i bën të gjitha. Pa vullnet politik, në fakt nuk po ecin gjërat as. Të gjitha këto partit kur të vinë në pushtet, zakonisht ka një farë ndjenje se çdo gjë do të më gjetë atë të gatshëm. Shpesh, unë kom diskutu me këta, i kom thonë se këtu në Kosovë administrata publike nuk është administrata e Londrës, apo kupton. Ti veç ja u bën me gesht, edhe ata mbrëmje kryjnë punën. Problemi është se administrata publike nuk ka kapacitete me realizu këto punë. Mas pari këto probleme, apo kupton. Diga është një objekt kompleks, si edhe rruga, kupton. Jemi vonë me ndërtim? Edhe ndaljen e këtyre digave jemi vonë. Po, jena pak vonë, po jo. 20 vjetë vonë. Nuk është që se nësë... Mund të anëzëm hapin nëse angazhohemi, ja? Kena ujë bolë, kena ujë dhe të qëtash kena, dhe të më falin mu. Ujë ka për me shërbyqet popullat, masi është zvoglu e ujitja, ka ujë. Po, unë e dashta mu në alë dishka tjetër. Unë e di formulën e ndërtimit edhe udhëheqjes së objekteve. Mas pari, ti duhesh me dash popullin tënë. Nëse ti se dënë popullin tënë, së mund është bë kur gjë. Nëse ti nuk pranën me punuë shtume, dile, jashtërarit e krejt, ta dish që së punësh me kuj punë që është duhet. Ti duhesh ekipin me formu të fort, edhe ti çdo ditë me ju dhonë detyra atyne. E kam mërzim me qitë të në temin, po kur shkoj me mëngjes, më punë, i thiri, i thamë tikto. Ku i bune këto ka shpejt, këto e në bo promë, në këtë bo sot, këto e në bo në mramje. Në thonë ti je i dashunum në gjato edhe hec për para. Për ndryshe nëse si ki qito karakteristika... Normalisht. Edhe një pyetje fare në fund e kam sepse dua ta përmbyll. Së fund me jemi ballafaquar me manganin e ujin e Badovcit. Çfarë keni pas rast ta keni edhe përpara këtë substancë, këtë element në ujit? Asnjë problem, kur se kum pas. Pse? Si e keni eliminuar? S'ka ndodhur asnjëherë apo? Si kur dëgjova mangani, erdha PP, erdha posaçarisht për ato, dhe shkova në Institutin Kombëtar Shëndetësisë, e kom njoftë edhe përpara doktoreshën Burbuqe, këni për ta sigurisht. Edhe i thash, hade qyrim shka me bo. I dham një 3 udhëzime, shka duhet me bo me njëherë. Ajo, une, edhe shefi i laboratoriumit. Unë shkam drejt me urnu, se jam penzioner. Kjo ka drejt e Institutit Kombëtar Shëndetësisë, kjo me të me dhonë... U afrove veti? U afrove veti, ja veti u afrove. Pa më thonë kërkush. Sepse nuk ka ndodhur asnjëherë përpara? Jo. Pse s'ka pas apo çfarë? Apo si element nuk ju ka ndodhur? Është menaxhuar pak më ndryshe akumulimi. Është pastruar akumulimi.
Se kjo është... Akumulimi dënë më pastru, mund është me lënë ti... Me hy në liqej qëfar, do të thonë nga rjedha është ajo? është asë, në fund të pendes është në shumja ujtë, për me pastru e pastranë. Edhe u murën vesh, dhe ndërko ata të qelësit, sigurisht, ku kam një që jam edhe unë aty, gjelëzia pak. Po thamë se di. Si ka ndodhë asë njerë për se keni qenë? Kur. Kur? E keni lëshuar ujën dhe ashtu ka është hekë? Kur, s'ka pas mangan. S'ka pas mangan? O për cilë mangani ta herë. A është për cilë? O për cilë. S'ka pas, si ka kalu kufi. Normal, në fakt. Po, në qelë e kena laboratoriumin bakteriologjik edhe laboratoriumin kimik. Po, pa morë parasysh në ato, na i punën analizat edhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë, që është me ligj i autorizuar dhe i obliguar, edhe njërin edhe tjetrën. Edhe sot bisedova me Burbuqën, tha ata kanë marrë tash fakultetin e shkencave natyrore, kimin, me bo analiza. Kjo është bojnë analiza. një humbje madhe. I tregove ti se du ta të eliminoni apo jo? A i tregove si eliminohet ajo? Po. I tregove? I tregova. Edhe në vetëm rjedha, në fakt. Unë edhe Buqa ju tregu mu. Jo, përshun, ajo ju tregoj, se unë jo, ajo ju tregoj, se ajo morë përsipër, ajo me komuniku me ta. Zgjidhje paska? Po. Zgjidhje paska? Po. Du të vullnetat për këtë gjë. Unë ju falenderoj shumë që ishit mësafir të me, sepse kjo ishte koha para parë për emisionin Arkivit. Falenderoj shumë. Faleminderit edhe për juve. Gjithë këtë eksperiencë. Ishte knasi për neve që ishim misionin tonë. Falenderoj shumë Dërmaku që ishit mësafir i emisionit Arkivit. Atëherë të nderuar shikues, pra kështu kemi ardhur deri në fund të emisionit të sotëm të Arkivit. Ju do të mund ta përcjellni përmes faqeve tona në Facebook dhe Instagram Arkivi RTK. Faleminderit që na ndoqët dhe miru pafshim javën tjetër.